Ndodhemi në kompleksin tropikal, është dita e tretë e stërvitjes për djemt e kombëtares tonë kuqezi. Një lajm i mirë që Etrit Berisha i është bashkuar kombëtares, ndërkohë që ka dyshime për Thomas Strakoshën, i cili vijon të jetë i dëmtuar dhe nuk dihet nëse do të marrë pjesë në ndeshjen ndaj Kazakistanit dhe Lituanisë. Në prag të ndeshjeve në ligën e kombeve, Shqipëria ka zbritur në fushë për të kryer seancën stërvitore. Etrit Berisha është rikthimi konfirmuar në organikën e Edi Rejas për sfidat përballë Kazakistanit dhe Lituanisë. Shtatlarti, i cili aktivizohet me skuadrën e Spalit në Seria B, ishte një nga mungesat e kombëtares për këto dy sfida, por me sa duket, klubi italian e ka lejuar gardianin e portës kuqezi të bashkohet me përfaqësuesen. Ndërkohë ka dyshime nëse portieri Thomas Strakosha do të jetë i gatshëm për të zhvilluar ndeshjet me kombëtaren, pasi ka shfaqur probleme fizike që pas sfidës ndaj Interit në Seria A. Alban Hoxha i Partizanit ishte favorit kryesor për të mbrojtur portën e Shqipërisë, por me rikthimin e Berishës, Rea ka një alternativë më shumë dhe më të sigurt, duke qenë se Berisha ka më shumë eksperiencë në rang ndërkombëtar. Probleme fizike ka shfaqur edhe një nga emrat e rinj, mbrojtësi Jon Mersinaj, i cili është duke u monitoruar nga stafi mjekësor vazhdimisht. Ndërsa lojtari Juventus, Giacomo Vrioni, nuk është lejuar për momentin për shkak të kufizimeve, teksa pritet të bashkohet me kuqezin ditën e sotme. Së fundmi i listës së kombëtares i shtohet edhe talenti i Olympiakosit, Emiliano Bullari. Sulmuesi 19 vjeçar është ftuar nga Reja në stërvitje dhe do të qëndrojë deri në ditën kur ekipi të niset drejt Kazakistanit, pa mohuar shanset për të qenë pjesë e kuqezimve për dy transfertat. Trajneri Edi Rea ka pasur mundësi që të punojë vetëm rreth 60 minuta, pasi rreth orës 18:00 kuqezinë kanë detyruar që të lënë menjëherë fushën stërvitore për shkak të rreshjeve të dendura të shiut që e bën të pamundur vijimin e përgatitjeve.